Rusia ka vijuar me sulmet ajrore në kryeqytetin Ukrainas për të tretën natë radhazi në një seri bombardimesh ku ka zëvendësuar avionët luftarak me dron kamikaz. Shpërthimet fuqishme janë regjistruar deri në orët e para të mëngjesit në zonat ndryshme të Kievit, ku objektiv vijojnë të mbeten godinat e civilëve. Deri në këto momente raportohet për një person të vdekur dhe disa të lënduar lehtë. Ministria e Mbrojtjes në një komunikat për shtyp bëri me dije se fal sistemit të mbrojtjes ajrore Patriot u shmang që sulmit shkaktonte dëme më të mëdha. Kryetari i Bashkisë së Kievit e cilësoi sulmin si një ndër më masivët dhe ju kërkoi qytetarëve që të qëndrojnë në vend strehime dhe të mos largohen prej aty. Ndërkohë një sulm i ngjashëm me dronun regjistrua edhe në Moskë, i cili shkaktoi dëme të vogla materiale. Autoritetet lokale janë ngritur nga dëshmëritë, teksa ende është e paqartë se nga ka hyrë mjeti fluturues pa pilot.